Mali i Gjerë në Gjirokastër është zhuar i pushtuar nga flakët në orët e para të mëngjesit të së premtes. Zjarfiksja e Gjirokastrës u nis në orën 4:30 minuta për të ndërhyrë në shuarjen e tyre, të cilat po përparonin drejt zonave të banuara. Pas 3:30 minuta rrugë, zjarfiksit dhe forcat vullnetare filluan ndërhyrjen me mjete rrethanore. Në vendngjarje u konstatuan 4 vatra zjarri, më shumë se 11 forca zjarfikse të Gjirokastrës, 34 forca vullnetare të bashkisë Gjirokastër dhe 50 forca të ushtrisë u angazhuan më pas në aksion. Ndërkohë, gjatë 24 orëve të fundit, sipas të dhënave nga Qendra Kombëtare Operacionale e Emergjencave Civile, janë raportuar 14 vatra zjarri, nga të cilat janë shuar 11 dhe janë aktive 3 vatra të tjera. Mes tyre edhe riaktivizimi i flakëve në Dropull. Kreu i Emergjencave Civile theksoi se është punuar me kapacitete të plota për të menaxhuar çdo vatër. Duhet theksuar fakti që nuk kemi pasur në asnjë rast të dëmtim të qytetarëve, edhe në bazë të ligjit, por edhe në bazë të prioritetit që vendos qeveria shqiptare, shteti shqiptar dhe të gjitha institucionet, jeta e njerëzve është e pa negocueshme, që do të thotë që prioritet absolut është jeta e qytetarëve. Pastaj vjen pasuria, pastaj vjen mjedisi dhe vlerat e tjera kulturore. Në bashkin Delvin vijon të jetë aktive vatra e zjarit si për manastirit dhe fshatit Kakodhiq. Për këtë drejtori shërbimit zjarfikës Arben Cara dha të tjera detaje për situatën. Kemi bërë thirrje të gjithë bashkive të qarkut Vlor, Berat, Fier, që të na ofrojnë ndihmë me gjitha kapacitetet e gatshme që ato kanë, por vlen përmendim këtu pa cënuar ka dishmërinë e tyre pasi zjarret në vend me këto temperatura janë gjithandej dhe na duhet që të mbajmë gatishmërinë në këmbë edhe në qytetet e tjera. Po ashtu po punohet për shuarjen e zjarrit të rënë pranë liçeneve të Lurës në fshatin Gur Lur të bashkisë Dibër, ku ndërhyrja paraqet vështirësi edhe për shkak të terrenit shumë shkëmbor.